Hello, Përshëndetje. In this video I present to you how to prepare the eggplants for cooking. Në këtë video do t'ju tregoj si përgatiten patëllxhanet për gatim vetëm. Mbasi I lajmë patëllxhanet me ujë të bollshëm, ju heqim bishtat, përgatisim ujin me pak krip edhe uthull që t'i fusim patëllxhanet dhe t'ju dalë hapësira të zbuten disi. One teaspoon salt. I add little bit vinegar too. And then I start removing the parts from the eggplants to clean them, remove the skin. Pra I qërojmë patëllxhanet nga bishtat dhe lëkura, I presim në formë rrypash, duke I hequr një pjesë të saj, jo të gjithë lëkurat, dhe I çpejmë me piru. We start poking with a fork, so the water, salty water can get on it, and can take out the bitterness. Pra patëllxhanet I çpojmë me pirun, që t'i hy ujë me krip edhe me uthull dhe të zbuten dhe t'u hiqet hapësira. The cooking pan, we add some water for boiling eggplants. Pra mbushim një tenxhere me ujë për të zier patëllxhanet. Now I start preparing the other half of the eggplants. This time I cut them in 4 pieces and cut alongside like a cubic size for the stew. I prepare them for the stew. Pra pjesën tjetër të patëllxhaneve I presim në formë kubike dhe I bëjmë gati për gjellën.
So I cook the eggplant for 10 minutes. I put the kitchen timer. Pra I ziejm patëllxhanat për 10 minuta. After I cut the eggplants, I put them in the salty water and vinegar so they can stand for a few minutes to soften a little bit. Pra I fusim patëllxhanet e prera në ujin me krip dhe me uthull që të zbuten edhe të qëndrojnë për disa minuta. In the meantime, the eggplants is boiling. Those eggplants are for frying. I prepare the onions, 2 onions, 3 garlic cloves, and I chop them fine. I have to fry them a little bit. And I have to add 2 tomatoes too, chopped one, fry it in the pan. And after that, I remove the other eggplants, the cubic ones, drain them, and I have to fry it a little bit in the pan, frying pan. So I mix together the onion, tomato and garlic, olive, salt, pepper and oregano. I mix with eggplants and I add water a little bit until it's water, you can see it on surface. I put to boiling for 20-30 minutes so they become a stew. But the other eggplants I boiling right now. I drain them after 10 minutes. I let them cool down a little bit. I cut them in the flat form and I lay them down on the eggs and with the flour and fry them. So those are 2 ways of cooking eggplants. I'm not showing all of it in this video. I'm gonna show you in the next video. So thank you for watching. Tani po përgatis 2 qep, po I pres në copa të vogla, 3 thelpa hudra, 2 domate, do t'i skuq në një tigan. Nuk do I tregoj të gjithë rrugën e gatimit në këtë video, pasi vetëm qëllimi ishte të tregoja si përgatiten patëllxhanet përpara gatimit, do t'ja u tregoj si bëhet e gjitha në një video tjetër. E kështu duke skuqur qepën, hudrat me pak vaj, krip piper edhe rigon, edhe domatet I skuqim derisa të zbuten dhe pastaj patëllxhanet që kemi futur në ujë me kripe me uthull, ato që janë prera në forma kubike, I skuqim dhe ato veçmas në një tenxhere, pastaj I bashkojmë së bashku me qepën e domatet e hudrat, I hedhim ujë derisa të mbulohen dhe I lejmë që të vlojnë për 20-25 minuta ose 30 minuta derisa të zbuten. E të kenë marrë formën e gjellës. Mund të shton edhe salcë ose diçka tjetër që t'i pëlqej sipas dëshirës. Kurse patëllxhanet që po ziej tani, që janë të plota, I pres në feta të holla, mbasi t'i kulloj edhe të ftofen disi. Dhe I lyej me vezë e me pak miell dhe I skuq në një tigan me vaj. Kështu që këto ishin 2 format e përgatitjes së patëllxhaneve që paraqita në këtë video. Gjithashtu kam përgatitur edhe patëllxhanet e mbushura në një video përpara kësaj videos. Do ta vë linkun poshtë që ta shikoni. But after this video, before I did cook the eggplants, like stuffed eggplants, I'm gonna put the link below so you can watch it. Okay, ju falenderoj për vëmendjen, për shikimin. Do t'i shikoj në videon tjetër. Mirupafshim.